Rinuri i shdo me Arjetën. E kush ta seriosisht i kjo? Oj, qika jem. Qa je ka që gëzu shumë me mëri kështu? O Bob, Po ti, mos u nervozo para kohe, veç pritëm ta kry deri në fund. Po i gru. Është atë madhin Zot. Veç lumëturini ato. Nuk më dosh me të thirë e mos me pos zgjidhje. Rinor, prindët e tua e din? Po valla e din. Të fjallë që i kom thonë, pasha Zoti nuk i kisha thonë. Po tash të kry. Mirë për din. A po më bojnë syta, çka po shonë kështu? Bob, Mos më thuj Bob, ma! Dikush do të m'ja nis pe dikoj. E unë ja nisa pe foljes. More djalë, mos o pak vonë me të kthjell truni tash. Unë ma shumë tutën e kam të tafa. Sa i kure e ngrin qykën për diçka s'ka kush ja ndryshe mendjen. Së here nëse e lëndon apet, kur kush s'ja fol mo. Inshallah se bëhet gabim, se as vet kur për jesë kam ja fol. Mirë, mirë. Hajde kallzom, çka keni vendos tash ju? Me shku në Zvicër. Zvicër? Po. Bash e kam sikur vllanë se se kum pas kur. A ne? Atëherë mbroje, bro. Po, të e mbrojt jam. Ama jo qashtu. Po më dhimësh. Edhe po më gëzën. Nuk e di. Dyjat bashk nuk kanë përzi ndjenjat. Faleminderit që ti gjithë më ke besu mu. Edhe ti bë më halal, qoftë se të kum lëndu ndonjëherë. Halal të koftë, o Bob. Son e di që e mënu të gjithë edhe për të mirën tam. Rinori ka ndryshu. Po dënë me nis një jetë re. Non, edhe pse nuk po ma thua asë një fjallë, unë apet du, se të kam non. Mos më fal. S'kam qa flas me ty. Po di e mirë që i kem. Po e qove këtë punë dhe në fund. Harro që ki Bob. Po shkoj mas ti. Në aeroport, edhe nëse duhet, para aeroplanit kam i dalë. O je moj mbeti. Hajde moj lume, moj mos ma luj moj ma viktimën. Se krejt sherri jot janë ardhë qëto punë qështo. Veç ja kum dasht mirën djalit tem. A krim është ta?